Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज का जुमा Sot është e xumaja e parë e këtij viti të ri të 2015-s. Shumë njerëz më kanë dërguar mesazhe urimi për vitin e ri, edhe nëpërmjet faksit, edhe gojarisht. Zoti ju bekoftë edhe juve vitin 2015, por bashkë me këtë urim do të doja të ju thosha që këto urime reciproke që ne i japim njëri tjetrit mund të na sjellin dobi vetëm atëherë kur ne analizojmë veten tonë se sa përpjekje kemi bërë gjatë vitit që lam pas për të përmbushur të drejtën tonë për të qenë musliman ahmedian, dhe çfarë përpjekjesh do të bëjmë gjatë vitit të ri për të përmbushur këtë të drejtë. Prandaj, duke filluar që për kësaj të xumaje, duhet të tregojmë atë vendosmëri e cila na furnizon me shkastësi dhe aftësi për përmbushjen e kësaj të drejte. Dihet se duke qenë musliman ahmedian, detyra me të cilën jemi ngarkuar mund të përmbushet vetëm duke bërë mirësi. Por cilat duhet të jenë nivele dhe standarde të këtyre mirësive? Atëherë, le të dihet që çdo kush që antarësohet në xhamatin musliman ahmedia dhe bëhet musliman ahmedian, për të këto kriteret dhe këto kushte janë parashtruar vetë nga Mesihu premtuar alayhis salam. Dhe tani me shpikjen e mjeteve të reja teknologjike, për çdo kënd është e mundshme që ai të paktën një herë në vit të bëj bet në dorën e kalifit të kohës. Pra ai betohet se do t'i përmbush, do të bëjë të gjitha përpjekjet të sinqerta për t'i përmbushur kriteret dhe kushtet e betit që janë përsaktuar nga Mesihu i premtuar alayhis salam. Pra, Mesihu premtuar alayhis salam ka shpjeguar hollësisht këto kritere në kushtet e betit. Ato vetëm për të quajtur janë 10 kushte, por nëse analizohen me vëmendje, atëherë përgjithësitë që përmenden në to janë më shumë se 30. Pra, nëse ne duam të kremtojmë ndrimin e viteve me gëzim të vërtet, atëherë
kemi nevojë që të kemi parasysh këto kushte dhe këto kritere. Për ndryshe, në qoftë se një musliman ahmedian vetëm nëse ai kënaqet duke menduar që ai ka pranuar vdekjen e Isait alayhis salam apo ka pranuar mesunin e premtuar alayhis salam, i cili është paralajmëruar në hadithe, në profeci të ndryshme të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai le të di që besimi i tij është i pamjaftueshëm, sepse ky është vetëm hapi i parë dhe Mesihu premtuar alayhis salam ka një pritshmëri të lartë prej nesh dhe ai dëshiron se ne të thellohemi në esencën e mirësive dhe të shfaqim ato mirësi në vepra fisnike, ndërsa të ruajmë veten nga ligësitë dhe të këqijat e kësaj bote, ashtu siç njeriu merr masa për të shpëtuar nga një bish i egër. Pra, kjo mund të arrihet vetëm atëherë nëse ne bëjmë ndryshime të qiltra në veten tonë dhe shkaktojmë një revolucion në veten tonë, vetëm atëherë ne mund të bëjmë përpjekje të frutshme për të ndryshuar botën dhe për t'ia afruar atë Zotit. Megjithatë, do të mundohem që t'ju parashtroj shpjegimin e këtyre kushteve në mënyrë të përmbledhur. Ky rikujtim është mjaft i rëndësishëm, sepse nëpërmjet kësaj mënyre qëllimi i betit na vjen përpara. Pra, çështja e parë që Mesihu premtuar selam ka parashtruar në këto kushte është udhëzim për të ruajtur nga shirku. Pra, shirku që do të thotë dikush t'i bëj shok Zotit. Një besimtar që beson sinqerisht Zotit dhe për shkak të besimit të palëkundur në Zot, në bindje të plotë ndaj urdhrave të Tij, lidhet në betin e imamit të kohës, ai s'mund të ketë asnjë lidhje, qoftë ajo e largët me shirk. Pra, si mundet që dikush që është idhujtar, që i bën shok Zotit, t'i bindet atij? Pra, këtu Mesihu premtuar selam na ka tërhequr vëmendjen ndaj shirkut të imët. Pra, është një shirk që nuk është i dukshëm apo jashtëm, por bëhet fjalë për një lloj shirku që është i fshehur dhe që i adopson besimit besimtarit. Duke shtjelluar këtë, Mesihu premtuar selam thotë që tohidi, pra besimi në njëshmërinë e Zotit, nuk është veç deklarat gojore duke thënë la ilaha illallah, pra nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, ndërsa në zemër të gjenden mira idhuje. Madje njeriu që i madhron dhe lartëson punën, planin, dredhin, marifetin dhe përpjekjen e tij, njësoj si ai e madhron Zotin apo i mbështetet dikujt tjetër në vend të Zotit, ose i beson vetes ashtu siç duhet i beson te Zotit. Në të gjitha këto raste, njeriu është idhujtar në sy të Zotit. Idhujt nuk janë vetëm ata që sajohen prej arit, argjendit, bakrit apo gurit e pastaj adhurohen, madje çdo gjë, çdo fjalë apo vepër të cilat ne madhrojmë dhe lartësojmë njësoj që i takon Zotit, atëherë në sy të Zotit ajo gjë shndrohet në idhull. Pra, sot kemi nevojë për të ushtruar një analizë vetes sonë. Edhe kemi nevojë për të parë që vërtet që gjatë vitit që lam pas, a jemi mbështetur plotësisht te planet dhe idetë tona duke konsideruar gjithçka, apo këto mjete dhe këto përpjekje i kemi përdorur vetëm si përpjekje dhe jemi përulur para Zotit duke kërkuar hajër dhe bereqet për përpjekjet tona. Një analizë drejtë dhe e paanshme do të zbulojë realitetin e betimit tonë. Pra, Mesihu premtuar selam na ka kërkuar premtimin se nuk do të gënjejmë. Nuk ka asnjëri në botë që mund të pretendojë që gënjeshtra është diçka e dobishme dhe ai dëshiron të gënjejë. Mesihu premtuar selam thotë
se njeriu nuk I pëlqen të gënjej, vetë se ndonjë interes vetjak të I shërbej si një shtyus të fuqishme për të gënjur. Pra, vetëm në ato raste kur njeriu të ketë një interes personal, atëherë ai anohet nga gënjeshtra. Por virtyti I lartë është që të mos gënjej edhe pse rrezikohen jeta, pasuria apo nderi I tij, dhe të mos këpus lidhjen me të vërtetën. Madje I vërteti shquhet nga gënjeshtari pikërisht në atë moment kur përballet me sprovë apo I preket ndonjë interes personal. Dhe akoma ai ja del faqebardh asaj sfide, duke fluar, duke sakrifikuar interesat vetjake për hir të vërtetësisë. Huzuri shton që tani këtu në Angli edhe në vendet të tjera evropiane njerëzit vinë duke kërkuar azil, por edhe pse I kam shpjeguar në mënyrë të përsëritur, ata duke besuar avokatat rrëfejnë sajesa dhe trillime në mbështetjen e kërkesës së tyre. Tregojnë ngjarje plotësisht të sajuara dhe pastaj shumica e këtyre kërkesave refuzohen. Këtu në Angli edhe në vendet të tjera evropiane kam vendosur një ekip, kam hartuar një ekip që është një ekip qendror që nëpërmjet xhamatit ata që kërkojnë azil u ofrohet ndihmë nëpërmjet këtij ekipi juridik. Ata japin këshilla edhe avokatëve ose u tregojnë disa fakte të rëndësishme që mund të shërbejnë për përforcimin e kërkesës së tyre. Ka ndodhur shpesh që kryetari I këtij këshilli më ka njoftuar që kërkesa e filanit është refuzuar sepse ishte bazuar në gënjeshtër. Dhe pra vetëm për të arritur një interes material, ata bazohen në gënjeshtër dhe mbështeten te gënjeshtra dhe nuk mendojnë as pak që Zoti ka konsideruar në të njëjtin rang gënjeshtrën dhe shirkun. Pra Zoti ka bashkuar gënjeshtrën me shirkun. Po kështu edhe për të përfituar nga disa benefite, disa dobi dhe përfitime financiare, ata përsëri veprojnë me gënjeshtër. Mesiu premtues selam ka thënë që gënjeshtra është një idhull. Ai që I beson këtij idhulli, pra gënjeshtrës, ai heq dorë nga mbështetja e Zotit. Pra kemi nevojë që t'i bëjmë një analizë të thellë e kësaj çështje. Pastaj Mesiu premtues selam thotë që betohuni se do të ruheni nga marrëdhëniet jashtëmartësore. Pra Mesiu premtues selam thotë që mos ju afroni kurvërisë. Pra janë këto që ky kush na tregon që duhet të shmangemi edhe atyre rasteve që nxisin qoftë mendime të tilla, pra mendime të fëlliqura, ose mos I ndiqni ato rrugë ku ka rreziqe për të rënë prej të këtyre mëkateve. Tani edhe nëpërmjet televizionit dhe përmes internetit shfaqen filma të tillë të pahishëm që gjenden lehtë nëse kërkohen. Edhe këto janë sikur bërja e kurvërisë me të shikuarit, pra me anë të shikimit ose me të menduarit, dhe shkaku për të bjerë në vepra të tjera imorale. Kjo dukuri e shëmtuar shkatron edhe familjen. Mjaft gra dhe vajza më kanë shkruar lidhur me gjendjen e bashortëve të tyre, që ata gjithë ditën kalojnë duke e parë filma të tillë të pahishëm në internet. Madje edhe burrat shkruajnë për gratë të tyre në këtë mënyrë. E pastaj kjo çështje përfundon me ndarjen e çiftit, apo për shkak të këtyre filmave ata bien në nivelin shtatzor, ndonse
shoqëria ahmediane në përgjithësi është e mbrojtur nga ky fenomen, por përveç rasteve të veçuara kjo dukuri nuk gjendet në shoqërinë ahmediane, por nëse ne nuk kemi marrë masat të duhura për të mbrojtur nga kjo ndjurësi, atëherë ne nuk mund të japim garanci për pastërtinë morale të askujt nga anëtarët e xhamatit. Prandaj kemi nevojë që me shqetësim të bëjmë analizë të kësaj situate. Mesiu premtues salam gjithashtu na ka kërkuar një betim tjetër, që ne do të ruhemi nga të shikuarit gjëra të ndaluara. Pra, sipas Kuranit famlart, Allahu lartësuar na ka ndaluar, na ka porositur për ghadde basar, pra për të frenuar të shikuarit, për të frenuar shikimin ton, që të mos mbetet mundësia për të parë diçka të keqe. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që zjarri është i ndaluar për atë sy që mbyllet kur sheh gjëra të ndaluara nga Zoti. Mesiu premtues salam lidhur me këtë thotë: ne jemi porositur që të mos vështrojmë ato gra me të cilat mund të martohemi, apo të soditim bukurinë e tyre. Është e sigurt se nëse shikimet i kemi të pafrenuara, atëherë jemi të rrezikuar për të gremicur. Zoti dëshiron që syt, zemra dhe mendimet tona të mbeten të pastër me asnjë lloj ndjurësie në to. Andaj na dhuroi edhe këtë mësim të shkëlqyer. Ne ka detyruar zbatimin e këtyre porosive për të dyja gjinit, qofshin meshkujt apo femrat. Dispozita e mbulesës, aq sa u përket grave, u është detyruar edhe meshkujve me anë të frenimit të shikimit. Prandaj duhet të jemi të vëmendshëm edhe për këtë porosi, që deri në çfarë mase ne po e zbatojmë këtë. Pastaj Mesiu premtues salam na kërkon që të betohemi se do të ruhemi nga likësia dhe mosbindja. Pra, shkelja e kufive dhe dalja jashtë urdhrave të Zotit është mosbindje. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një vend që fjalët dhe gjuhë e pahishme bëjnë pjesë në likësi, ndërsa Mesiu premtues salam ka shtjelluar duke thënë se Kurani na tregon se fasiku, pra njeriu i lig dhe i pabindur, do të ndëshkohet para se të ndëshkohet mosbesimtari. Ai thotë se kur muslimanët shkelen të gjithë kufit e likësisë dhe mosbindje, pra kur muslimanët shkelen të gjithë kufit e likësisë dhe mosbindjes, dhunuan urdhrat e Zotit, shprehen urrëtie ndaj mrekullive të Zotit dhe u zhytën në joshje dhe bukurinë e kësaj bote, atëherë Zoti i ndëshkoi nëpërmjet Halaku Khanit dhe Xhengiz Khanit. E tillë është gjendja e muslimanëve edhe sot. Pastaj Mesiu premtues salam na kërkon që të betohemi, pra që betbërsi të betohet se nuk do të bëjë mizori. Mizoria është një ndër mëkatet më të rënda. Rëmbimi së drejtës së dikujt padrejtësisht është mizori. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur se cila është mizoria më e madhe, ai është përgjigjur duke thënë se mizoria më e madhe është që dikush t'i rëmbëj vllajt të tij qoftë një pollam toke. Në ditën e Kiametit, edhe një guralec i asaj toke të rëmbyer do të shndrohet në qafore që do t'i varet në qafen e të njeriu. Vetëm Allahu e di thellësinë e asaj toke që është rëmbyer, dhe ajo do të shndrohet në qafor që do të varet në qafin e tij. Pra, është vërtet për të shqetësuar edhe ata njerëz që për shkak të interesave të tyre vetjake, ose duke u nisur duke u udhëhequr nga egoizmi i tyre, rëmbejnë të drejtave të tjerëve, duhet të jenë të kujdesshëm dhe duhet të shqetësohen për këtë çështje. Pastaj
Mesih premtullahi selam na kërkon betim जो मुकदमा që të zotohemi se nuk do të bëjmë padrejtësi. या जाती मफादात को Pra nuk do të bëjmë padrejtësi लोगों के हक मारते हैं edhe kriterin e kësaj porosie që është parashtruar nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është, ai thot, mos i bëni padrejtësi as atij i cili ka vepruar padrejtësisht ndaj jush. Pra këto janë ato kritere që ne duhet i përmbushim. Dhe nuk ka asnjë arsyetim që unë ja kam ndaluar apo i kam rëmbyer amanetin atij apo pronën sepse ai ishte sjell padrejtësisht me mua. Pra, në qoftë se ju keni për të kërkuar të drejtat tuaja, atëherë ju duhet të drejtoheni gjykatës. Pra, në qoftë se pala tjetër nuk është antar i xhamatit, atëherë ju mund të shkoni me lejen e xhamatit, mund të drejtoheni gjykatës. Por vet ideja e padrejtësisë trondit besimin e muslimanit. लेकिन खयानत का तसव्वुर ही Pastaj Mesih premtullahi selam në kërkon betim कि ये që të betohemi se do të ruhemi nga çdo lloj rregullimi dhe konflikti. हर किस्म के फसाद से बचने Këtu nuk bëhet fjalë as pak për konflikte के साथ जब dhe për shtjellim ndaj besimtarëve, madje Mesih premtullahi selam në lidhje me ata që na shkaktojnë vuajtje të mëdha, na ka porositur se ata që ju braktisin apo ju bojkotojnë vetëm se jeni bashkuar me xhamatin e themeluar për Zotit, ju nuk duhet të ziheni me ta. वजह से तुम्हें Madje duhet që të luteni për ta. तुमने खुदा Unë jam i dekretuar dhe jam i porositur për Zotit që t'ju këshilloj në mënyrë të përsëritur se ruhuni nga të gjitha rastet e vendet dhe बार बार हिदायत vendet e konfliktit apo të razirave. Përmbahuni edhe pse ata ju drejtojnë sharje të rënda, kthejani të keqen me të mirën. E nëse dikush dëshiron të ndez sherrin dhe mos marrveshjen, atëherë është më mirë që të largoheni nga ai vend dhe të reagoni me butësi. सुनता हूँ Mua as pak nuk më vjen mirë kur dëgjoj se filani, किसी से लड़ा है edhe pse ishte antar i këtij xhamati, është grindur me dikë. और खुदा Mua nuk më pëlqen as pak kjo sjellje, e as Zotit nuk i pëlqen se xhamati që do të shërbejë si shembullor për mbar botën të ndjek atë rrugë që nuk i përputhet druajtjes dhe devotshmërisë. ना अपनों से ना Pra, nuk do të bëjmë mizori as ndaj të afërmve dhe as ndaj atyre që janë të largët. सलूक में या अपने भाइयों के साथ ताल्लुकात में Pra, në qoftë se ne या ti kemi parasysh këto kushte dhe këto porosi dhe këto këshilla në lidhje me raportet tona me vëllezërit tan, me bashortet tona ose me njerëz që na rrethojnë, atëherë edhe ato shumë pak çështje që na paraqiten si ankesa, edhe ato të gjenë zgjidhje ose të paktën të pasojnë një rënje të dukshme në sasinë e tyre. बयाना रवैया Pastaj Mesih premtullahi selam na kërkon një betim tjetër që të ruhemi nga të gjitha llojet e rebelizmit. Mesih premtullahi selam ka dënuar çdo frymë rebelizmi, qoftë ajo që i drejtohet sistemit të xhamatit ose ndaj një përgjegjësi sado të vogël të xhamatit, apo të shpallet rebelizmi kundër qeverisë në pushtet. को कानून शिकन बना Përveç ndërhyrjes në çështjet fetare, shfaqjet të tilla rebelizmi kundër ligjeve të tjera të shtetit që e bëjnë njeriun shkelës të hapur të ligjit, madje i nxisin edhe të tjerët drejt mosbindjes, nuk ka asnjë lidhje me Islamin. Pastaj ai kërkon se të zotohemi se nuk do të rëmbehemi nga ndjenjat e fuqishme vetjake. Sot televizioni dhe interneti krijojnë mjaft situata ku njerëzit në ndrysnin e impulseve të brendshme mund të shkaktojnë grindje, konflikte, trazira dhe përleshje. दंगा फसाद भी इसी वजह से होता है Prandaj इंसानी जोशों से
edhe çështjet fare të vogla mund të shërbejnë për të ndezur impulse të brendshme që mund të mbizotrojnë njeriu. Prandaj është e detyrueshme dhe është e nevojshme për çdo musliman ahmedian që të ruhet nga raste të tilla. Pastaj Mesih premtues selam thot se në qoftë se keni hyrë në xhamatin musliman Ahmedia, atëherë ju duhet të zbatoni edhe urdhrin e Zotit të lartësuar për të kryer namazet e 5 vakteve, duke plotësuar, duke përmbushur të gjitha kushtet e tyre. Prandaj namazi është farz, është i detyrueshëm edhe për fëmijët që janë 10 vjeç. Prandaj prindërit duhet të mbikëqyrin fëmijët e tyre, por një mbikëqyrje e tillë mund të shërbejë vetëm atëherë kur vetë prindërit janë model në namazin, në kryerjen e namazit. Më vin mjaft ankesa nga njëherë më shkruajnë fëmijët që prindrit e tyre nuk kryejnë namaze, nuk falin namaze, ose bashortet ankohen që burrat e tyre, bashortët e tyre nuk zbatojnë, nuk kujdesen për namazin e tyre. Dhe çfarë në këtë rast çfarë modeli mund të shikojnë, mund të gjejnë fëmijët e tyre. Pra kur bëhet fjalë për zbatimin, për kryerjen e namazit të 5 vakteve me përfshirë të gjitha kushtet e tyre, për burrat do thotë që ata të shkojnë në xhami për të kryer namaze, përveç rasteve, përveç nevojave shumë specifike, ose përveç rasteve kur janë të sëmur. Në qoftë se të gjithë ne fillojmë të zbatojmë këtë porosi, atëherë xhamit tona do të përmbushen me besimtar që vinë për të falur. Pra, nëse vetëm përgjegjësitë e xhamatit, zyrtarët e xhamatit fillojnë të përmbajnë porosive të namazit, ta mund të sillin ndryshime të mëdha në shoqëri. Unë kam thënë në mënyrë të përsëritur në lidhje me këtë, por akoma ka mjaft mangësi dhe mbetet nevoja për përpjekje të sinqerta. Sistemi i xhamatit, po edhe organizata si Motra kanë nevojë që t'i kushtojnë vëmendje dhe përqendrim kësaj çështje. Mesih premtues selam ka thënë që ai që kërkon liri dhe shkëputje nga namazi, çfarë ka rritur më shumë se sa hyjvanët? Pra, nuk ka asnjë dallim ai nga kafshët nëse ai nuk i përmbahet namazit. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon betim që ne duhet të falim rregullisht edhe namazin e tahajjudit. Ndoshta ka thënë, është thënia e Mesihut të premtues selam që ai thotë se kujdesuni për namazin e tahajjudit sepse ajo është sjellje e njerëzve fisnik. Ky zakon jo vetëm që ruan nga mëkatet, por i shfaros ligësitë dhe mbron edhe sëmundjet trupore. Pra, nuk është vetëm një shërim shpirtëror, por është edhe një ilaç trupor, fizik. Edhe Mesih premtues selam ka thënë që xhamati ynë duhet të detyrojë tahajjudin për veten. Pra, ai që nuk ka mundësi, le të fal të paktën 2 rekate, sepse edhe në këtë mënyrë ai do të fitojë një mundësi për të bërë lutje. Edhe lutjet që bëhen në namazin e tahajjudit kanë një ndikim të veçantë. Prandaj kemi nevojë për t'i kushtuar vëmendje kësaj çështje. Pastaj Mesih premtues selam thotë që në kërkon betim për t'i dërguar selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që Zoti i mëshiron 10 herë atë që më dërgon selavate. Prandaj selavate kanë mjaft rëndësi edhe janë të rëndësishme edhe për pranimin e lutjeve, në qoftë se lutjet shoqërohen me selavate. Omeri radhiyallahu ta'ala anhu ka thënë që lutja mbetet pezull midis qiellit dhe tokës dhe ajo nuk ngjitet derisa nuk shoqërohet nga selavatet. Pastaj ne gjithashtu betohemi se do të jemi të rregullt edhe në të kërkuarit falje prej Zotit. Në një transmetim përmendet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ai që nuk ndahet nga istikfari, pra
që është i përpikt në istighfar, në të kërkuarit falje për Zotit, Zoti do t'ia qel një rrugdalje nga çdo shtrëngim dhe ai i krijon bollat në çdo vështirësi. Madje i furnizon nga mënyra që nuk i kishte shkuar mendje. Mesih premtues selam ka thënë që janë disa persona që janë të vetëdijshëm për mëkatet e tyre, por janë edhe të tillë që janë të pavetëdijshëm për gabimet e tyre. Prandaj Zoti na ka porositur për t'i kërkuar atij falje për mëkateve, sepse mëkati mund të jetë i jashtë, i dukshëm ose mund të jetë i fshehur. Prandaj duke konsideruar rëndësinë e kësaj gjëje, ne duhet të jemi të përpikt edhe në të kërkuarit falje për Zotit. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon betim, që të betohemi se do të mbetemi gjithnjë mirënjohës ndaj mirësive të Zotit. Një ndër mirësitë e Zotit të lartësuar është pikërisht mundësia që na është dhuruar për të pranuar imamin e kësaj kohe. Në qoftë se ne do ta kemi parasysh këtë mirësi të Zotit, atëherë do të mundohemi për të pasur një lidhje fisnike dhe të sinqertë me Mesihun e premtues selam, edhe do të mundohemi për të zbatuar porositë e tij. Pastaj ai kërkon, Mesih premtues selam kërkon që të betohemi se do të lavdërojmë dhe do të madhrojmë vetëm Zotin. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që çdo vepër e rëndësishme që niset me lavdrimin e Zotit të lartësuar, që niset pa lavdruar Zotin e lartësuar, mbetet pa bereqet dhe e pa dobishme. Pastaj i dërguari sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë që ai njeri që nuk kënaqet me gjëra të pakta, nuk mund të jetë mirënjohës edhe kur ai ka gjëra në bollëk. Pra ai pas të thotë që ai që nuk i falëndron njerëz nuk është i mirënjohës as ndaj Zotit. Pra gjithmonë ashtu siç ne lavdërojmë Zotin, po kështu duhet të jemi mirënjohës edhe ndaj krijesës së Zotit të lartësuar. Pastaj ne jemi betuar që nuk do të shkaktojmë mundime dhe dëme krijesës së Zotit. Pra në përgjithësi nuk do t'i sjellim asnjë dëm krijesës së Zotit të lartësuar. Pastaj betohemi që nuk do t'u sjellim asnjë lloj dëmi, veçanërisht muslimanëve, sidomos kur rrëmbehemi nga nxitja e fuqishme të ndjenjave. Madje do të sillemi me zemërgjerësi dhe falje. Por nëse dikush detyrohet se për shkak të sjelljes së tepruar, cenuese dhe ofenduese, dhe duke dashur reformimin e jo për t'i larë hesapet personale, as nga ndjenjat hakmarrëse, ai detyrohet që të marrë masa ndëshkuese ndaj dikujt, atëherë edhe në ato rrethana nuk lejohet që të marrim çështjen në dorën tonë, por duhet t'ia përcjellim autoritetit. Gjithçka që duhet kryer për hir të reformës do të realizohet nga personi kompetent. Pra nuk është e drejta çdo secilit që të bëjë reforma nëpërmjet kësaj mënyre. Nuk duhet të kërkojmë hakmarrje prej askujt, por le të jetë përullësia dhe thjeshtësia të paret tona. Pastaj ai kërkon betim se nuk duhet të qëndrojmë besnik vetëm Zotit në çfarëdo situate, dhe si në gëzim edhe në hidhërim do t'i mbështetemi vetëm Zotit. Në një hadith përmendet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se çështja e besimtarit është e çuditshme dhe të gjitha veprat e tij janë të bekuara dhe të bereqetshme, dhe kjo mirësi është e veçantë vetëm për besimtarin. Nëse ai gjen ndonjë gëzim, lumturi apo kënaqësi për Zotit, ai i shpreh mirënjohje dhe falënderim Zotit, dhe falënderimi ndaj Zotit i sjell më shumë begati dhe hajër. Por nëse e godet ndonjë fatkeqësi,
gjëm apo hidhërimi, ai duron. Edhe kjo sjellje i shpije më shumë hajër dhe begati, sepse ai fiton sevapin e durimit. Pra, në të gjitha situatat, në të gjitha rrethanat, ne duhet të vrapojmë gjithmonë drejt Zotit. Në qoftë se ne do të sillemi në këtë mënyrë, atëherë ne do të jemi prej atyre që kanë përmbushur betimin e tyre, dhe ne në këtë mënyrë do të pranojmë çdo lloj poshtërsie dhe çdo lloj dhimbje në rrugt të Zotit, dhe asnjëherë nuk do t'i kthejmë shpinën para vështirësive dhe para situatave sfilitëse. Mesih premtues selam thotë se ata që janë me mua nuk mund të shkëputen dot prej meje, as nga vuajtje e as nga sharjet dhe fyrjet e njerëzve, e as nga sprovat dhe fatkeqësive natyrore. Pra ata që ne që për hir të Zotit të lartësuar duhet të t'i përkushtohemi mësues të premtues selam dhe duhet të bëjmë përpjekje që edhe pse ne durojmë vuajtje dhe sfilitje në rrugt të Zotit, ne nuk do të dorëzohemi para tyre dhe i tillë është betimi juaj. Pastaj Mesih premtues selam gjithashtu në kërkon betim që do të ndjekim se nuk do të ndjekim rrite, tradita dhe zakone. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ai që shpik diçka të re në çështjet fetare që nuk ka pasur lidhje me fen, atëherë ajo traditë është e refuzuar dhe e papranueshme para Zotit. Pra duhet të jemi shumë të kujdesshëm lidhur me këtë çështje. Sot tani në lidhje me martesa, në lidhje me dasma, janë mjaft tradita që kanë gjetur shfaqen në këto në rastin e dasmave, dhe ahmedianët duhet të shmangen këtyre traditave që nuk kanë lidhje me besimin dhe nuk duhet të ndikohen nga shoqëria e tyre, nga ata që i rrethojnë. Unë i kam shpjeguar këtë çështje edhe përpara, edhe sekretarët e edukimit për atë tërbijetit dhe edhe lexhna duhet të bëjnë vazhdimisht, duhet të parashtrojnë këtë çështje para xhamatit, që edhe ata të ruhen nga një çështje e papëlqyer. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon një betim tjetër që betbërsi kur nuk do t'i nënshtrohet dëshirës apo epshit. Mesih premtues selam thotë që ai që druhet kur qëndron para Zotit dhe i frenon dhe i përmban dëshirat e tij, atëherë destinacioni i tij është xheneti. Pra, flimi dhe sakrifica e vetes para Zotit është pikërisht frenimi i epsheve, frenimi i dëshirave vetjake. Dhe nëpërmjet kësaj mënyre njeriu mund ta fitojë pëlqimin e Zotit të lartësuar, edhe pikërisht në këtë mënyrë ai po në këtë botë mund të fitojë xhenetin. Pastaj ai betbërsi le të betohet se do të pranojë autoritetin e Kuranit në të gjitha çështjet e tij. Mesih premtues selam thotë se prandaj bëhuni të vëmendshëm dhe mos merrni asnjë hap kundër mësimeve të Zotit dhe udhëzimit të Kuranit. Unë ju them sinqerisht se ai që mohon qoftë edhe një urdhër të Kuranit e mbyll derën e shpëtimit për veten. Pra, po kështu i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që do të bëjë çdo porosi të profetit sallallahu alaihi wasallam si udhërfyes për veten. Ka thënë dhe Mesih premtues alayhis salam se ne kemi vetëm një të dërguar dhe vetëm një Kur'an famlar, i cili i zbriti atij profeti sallallahu alaihi wasallam, në nshtrimin ndaj të cilit na çon deri te Zoti. Prandaj duhet të përpiqemi për të arritur atë. Pastaj është një betim tjetër, thotë Mesih premtues selam, që të heqim dorë plotësisht nga mendimasia dhe arroganca.
Mesih premtues selam thotë që unë ju them sinqerisht se në ditën e Kiametit, pas shirkut nuk ka mëkat më i madh se mendjemasia. Ajo është një ligësi që e poshtron njeriu në të dyja botët. Prandaj duhet të shqetësohemi. Ai thotë, unë e këshilloj xhamatin tim se ata të ruhen nga mendjemasia, sepse ajo është mjaft e rryer për Zotin e Gjithëpushtetshëm. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon që të betohemi se do t'i përmbahemi për udhësisë dhe modestisë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ai që i cili i përmbahet për udhësisë dhe modestisë për hir të Allahut, Zoti do ta ngrejë atë një shkallë më lart në arenën shpirtërore, derisa ai do të bashkohet me Elijin, pra ata që janë më të lartë në xhenet. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon që të betohemi se do të sillemi gjithnjë me buzëqeshje dhe mirësjellje, dhe mirësjellje të jetë tipari ynë. Dhe gjithmonë duhet të kujdesemi për të përmbushur këtë porosi. Ai na kërkon që të betohemi për të kaluar jetën tonë me butësi dhe thjeshtësi. Mesih premtues selam thotë, nëse kërkoni Allahun, atëherë gjejeni afër zemrave të nevojtarëve. Mesih premtues selam na kërkon që të betohemi që nderi i besimit dhe mshuria ndaj besimit dhe mshuria ndaj Islamit të jetë më të dashura për ne se sa jeta jon, pasuria jon dhe fëmijët tanë dhe nderi jon. Pastaj Mesih premtues selam na kërkon që të betohemi që do të sillemi me dëmshuri me krijesën e Zotit të lartësuar. Mesih premtues selam thotë, të dini se Allahu e do mirësinë dhe ai që dëshiron që dëshiron se krijesa e tij të sillet me dëmshuri. Andaj ju që jeni lidhur me mua, duhet të shprehni dëmshuri çdo kujt, pa dallim se çfarë fe dhe ndjek ai. I tillë është mësimi i Kuranit. Dhe pastaj kërkon që të betohemi se do t'u sjellim dobi njerëzve përmes aftësive të dhuruara prej Zotit. Mesih premtues selam thotë, me që nevojat e krijesës së Zotit janë të ndryshme, dhe ai përmes shkaqeve dhe mënyrave të ndryshme i ka bërë disa prej tyre të varur nga të tjerat. Andaj ai i cili sinqerisht për hir të Zotit me dashamirësi më të sinqertë, më të qiltër dhe pa pasur asnjë interes që shfaqet natyrshëm dhe pa pasur asnjë interes që shfaqet natyrshëm për ti, tu sjell dobi të tjerëve, ai le të vi në ndihmë çdo kujt që gjendet në nevojë, dhe të sjell dobi me anë të fuqive të dhuruara prej Zotit dhe të bëj përpjekje të sinqerta për të përmirësuar jetën dhe ahiretin e tyre. Pra kemi nevojë që të bëjmë dobi, të sjellim dobi shpirtërore njerëzve dhe të bëjmë përpjekje për të sjellë për të bërë atyre dobi si materiale, po ashtu edhe shpirtërore. Pra Mesih premtues selam na kërkon që të betohemi që të krijojmë për hir të Zotit atë lidhje dashurie me Mesihun e premtues selam, që shquhet nga një bindje të veçantë, shembulli të cilit të mos gjendet në asnjë lidhje tjetër afërsie apo varësie. Pra kemi nevojë që të bindemi Mesihut të premtues selam në të gjitha këto çështje për zhvillimin dhe progresin ton mendor, shpirtëror dhe po kështu edhe në veprat tona. Edhe këto çështje janë përcjell në xhamat pas Mesihut të premtues selam nëpërmjet kalifatit për vendosjen e sheriatit dhe duke vepruar sipas porosive të Kuranit dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Përveç tyre nuk mundet që nuk mund të ruhet bashkimi dhe as nuk mund të arrijmë progresin. Vetëm ai që i konsideron
thot Mesihu premtullahi salam, se vetëm ai që i konsideron mësimet tona si plani i punës dhe i zbaton ato sipas vullnetit dhe aftësisë së tij, është pjesëtar i xhamatit ton. Allahu na anashkaloft gabimet tona dhe na fal gabimet e vitit që lam pas dhe na mundsoft të bëjmë përpjekje të sinqerta dhe të pandrepërera për të përshtatur jetën tonë sipas dëshirës së Mesihut premtullahi salam. और जमात की कामयाबी देखकर Sot pas namazeve do të udhëheq 2 gjenaze në mungesë. Gjenazja e parë i përket vllait ton martir i nderuar Lukman Shehzad Sahib, djali i Aladita Sahibit, i cili është martirizuar me datën 27 dhjetor pas namazit të sabahut dhe kundërshtarët e xhamatit e kanë martirizuar duke qelluar me armë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte i vetmi ahmedian në familjen e tij dhe ishte antarësuar në xhamat me datën 27 nëntor të 2007-s. Kishte marrëdhënie shoqërore me mjaft antar të xhamatit para se të bëhej antar dhe duke parë diskutimet e Sultan Ahmed Sahibi, i cili ishte president në xhamatin e tij, dhe duke parë progresin e xhamatit, duke dëgjuar argumentet e xhamatit, ai krijoi një lidhje më të ngushtë me xhamatin. Pastaj duke dëgjuar programet e MTA-s dhe në veçanërisht fjalimet e xumas, edhe fjalimet e mia, ato shërben kishin shërbuar si arsye për të si shkak për pranimin e xhamatit. Pas pranimit të xhamatit ai u përball me kushte mjaft të vështira. Kundërshtarët nuk lanë asnjë gur pa lëvizur në përpjekjen e tyre për të larguar atë për atë ndjerin nga xhamati. Ai përveç kërcënimeve dhe kanosjeve, ata e quan te hoxhallarët të ndryshëm, por asnjëri nuk qëndroi para tij. Një herë burri i halës së tij e çoi me zor, e çoi në xhamin lokale ku ishin ulur disa hoxhallar dhe duke dëgjuar këmbënguljen e tyre për largimin nga xhamati, i ndjeri martiri Lukman Shehzad Sahibi u kërkoi që të jepnin argumente për të treguar se xhamati nuk është i vërtetë. Edhe ai tha që nëse ju do të provoni këtë, atëherë unë do të largohem nga xhamati. Por ata u përgjigjen që tani ka mbaruar momenti, koha e debatit. Tani vetëm ti duhet të mohosh xhamatin, edhe nuk duam që të debatojmë me ty dhe nuk kemi asnjë argument për ty. Atëherë kur martiri refuzoi të mohonte xhamatin, atëherë ata dhe që persekutuan edhe filluan të rrifnin fizikisht dhe ai në këtë mënyrë pasoi plagë të rënda në pjesën kurrizore dhe mbeti i plagosur rënd nga persekutimi i hoxhallarëve. Pra kundërshtarët e xhamatit rafën aq shumë edhe e quan në një hipën në një karrocë edhe e quan te xhaxha i tij, edhe ai e mbylli në stallën e baktis. Pastaj kur nana e tij mësoi për trajtimin e djalit të saj, ajo shkoi te ferma e xhaxhait edhe kërkoi me këmbëngulje dhe që t'i dorëzohet djali i saj, edhe ata pastaj i dhanë, madje ata i dhanë një shplak edhe asaj, edhe pse ajo nuk ishte antare e xhamatit. Pra ata e detyruan që të bojkotuan atë shahidin, edhe martirin pastaj pas një viti pas bërjes së betit e quan në Arabi Saudite, edhe aty njoftuan të gjithë se është antar i xhamatit, edhe bën përpjekje të mëdha për t'i përsekutuar. Ai aty u takua me një antar të xhamatit që ishte nga India, dhe aty ai u kënaq pa mas, dhe pastaj pas 3 vjetësh ai u kthye në duke edhe pati mundësi për të bërë haxh, edhe pastaj u kthye në Lahore pas 3 vjetësh edhe filloi të merrej me bujqësi. Me datën 26 nëntor 2014, kundërshtarët e xhamatit kishin zhvilluar një konferencë
edhe aty ata nxitën pjesëmarrësit edhe kundër Lukman Shehzad sahibit, edhe nxitën veçanërisht kundër tij. Pra ai aty domethënë mori mjaft kërcënimi edhe nga kundërshtarët e xhamatit, edhe me datën 27 dhjetor pas faljes së namazit të sabahut, kur ai po shkonte drejt fermës së tij, kundërshtarët e ndoqën nga pas dhe qelluan në kokë, edhe me armë. Rrugës ai mbeti i plagosur rënd, edhe rrugës ai dha shpirt, dhe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dhe kështu ai u martirizua. Ai ishte lindur me datën 5 prill 1989, ishte njëri i ndershëm, fisnik, i qiltër dhe i shoqërueshëm, ishte njëri i sinqert dhe i përkushtuar, shërbente në xhamat si sekretar i financës, ishte shumë i përkushtuar dhe kishte shumë dëshirë që të lexonte dhe studionte librat e Mesihut e Premtues selam, dhe ishte i përkushtuar edhe për të bërë tabligh. Edhe shpesh u thoshte miqve të tij ahmedian që shoku im mund të jetë vetëm ai që lexon dhe studion librat e Mesihut e Premtues selam. Edhe thoshte që unë nuk do të qetësohem derisa të gjithë anëtarët e familjes sime nuk antarësohen në xhamat. Pra edhe një antar shkruan që një herë ai erdhi në Rabwa, gati një javë para se të martirizohej, ai erdhi në Rabwa, edhe ne diskutuam për progresin e xhamatit, për zhvillimin e xhamatit. Ishte shumë i pasionuar për të bërë tabligh, për të bërë thirrje ndaj Zotit, edhe ai tregon që unë bashkë me të shkuam, ne shkuam te një shoku ynë, i cili kishte një libër dhe fotokopje të citateve ku përmende argumente për vërtetësinë e xhamatit. Ai u kënaq pa mas duke parë ato foto dhe duke parë ato citate. Tregon që ishte duke studiuar ditë për ditë librat e Mesihut e Premtues selam, ai kishte arritur një shkallë shumë të lartë shpirtërore, dhe çdo kush që rrinte në bashkë me të në shoqërinë e tij fitonte një pasion të veçantë dhe ndjenjë të fuqishme rreth vërtetësisë së Islamit. Edhe misionari i xhamatit shkruan që ai ishte një person që duke parë vërtetësinë e xhamatit, duke parë argumentet e xhamatit, ishte afruar me xhamat, edhe derisa ishte që nga, edhe pse kishte bërë bet në një moshë shumë të vogël, po ishte njëri me vullnet dhe vendosmëri të jashtëzakonshme. Ai duroi përsekutime dhe trusni të rënd. Ai edhe pse ishte përsekutuar në xhami nga me shkopin, ai shkruan që unë kam ndjerë që vullneti dhe këmbëngulja e tij ishin si mal dhe nuk shqetësoi as pak nga gjithë kjo barbari dhe mizori. Ai kur nuk u tremb, madje duke u përmbajtur guximit dhe qëndresës, ai shfaqi sjelljen e sahabëve të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Rana Rauf sahib nga Arabia Saudite shkruan që kur ai erdhi në Arabi Saudite, atëherë kundërshtarët e xhamatit lajmëruan edhe punëzënësin, edhe u përpoqën të nxitën edhe atë kundër tij, duke thënë që ky është qafir. Dhe kurse ai u përgjigj që unë e shoh këtë djalë gjithmonë në kohën e lirë duke studiuar Kur'anin, duke falur, dhe çfarë lloj qafiri është ky, ndërsa ju as nuk falni namazet dhe as nuk lexoni Kur'anin. Pra ai në këtë mënyrë kalonte kohën e tij të lirë në Arabi Saudite. Edhe kur kishte pasur një vdekje te familja e tij, edhe kur shkoi këtu për të marrë pjesë në atë varrim, atëherë dajt e tij mblodhen disa hoxhallar dhe atëherë filloi diskutim për vërtetësinë e xhamatit. Për çdo pyetje që bënin hoxhallarët jo ahmedian,
ai përgjigje me qetësi dhe me respekt, me etik, atëherë ata nuk kishin asnjë përgjigje dhe nuk arritën të mohonin, të refuzonin, të hedhin poshtë argumentet e martirit. Gjenaze e dytë i përket zonjës Shehzade Stanus Sahiba. Ajo ishte banore e Maqedonisë dhe me datën 19 nëntor 2014 në moshën 49 vjeçare ajo ka ndruar jetë. Ajo në vitin 1996 kur bashorti i tij pranoi xhamatin, atëherë edhe ajo pas disa muajsh edhe ajo u antarësua në xhamat. Kur në mars apo prill të vitit 1995 kur zotri Sherif Droski dhe Shahid Ahmad Sahibi kur shkuan nga Gjermania në Berovo, atëherë bashorti i saj pranoi xhamatin dhe bashorti i Sandierës tregoi që kishte 11 apo 12 vite për martesën e tyre, por akoma nuk kishin asnjë fëmijë. Atëherë Shahid Sahibi shkroi një letër kalifit të katërt për lutje dhe atëherë më njëherë pas saj Zoti i bekoi me një djalë dhe kështu pastaj fillimisht ata duruan persekutim dhe kundërshtim nga kundërshtarët e xhamatit, por ata qëndruan dhe duruan këtë situatë me qëndrueshmëri dhe me qëndresë. Ai mësoi dhe namazin, ishte një gruaje sinqert dhe merrte pjesë në programet e xhamatit. Allahu ja lartësoft shkallës shpirtërore së ndjerës dhe Zoti e mëshiroft dhe u mundsoft edhe bashortin e saj dhe fëmijët e saj të qëndrojnë të lidhur besnikërisht me xhamatin, me përulësi dhe me sinqeritet. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.